tetori muaj ndërgjegjësimet kundër kancerit të gjirit. Zakonshëm për çdo vit tetori njihet si muaj i roz dhe i gjithë aktiviteti i qendrave të mjekësisë familjare lidhet me vendisimin e grave për kujdesi dhe kontrolla preventive të kësaj sëmundje. Për gratë e moshës mbi 40 vjeç me apo pas simptoma rekomandohet të bëhet mamografia, e cila shërben për të treguar gjendjen shëndetësore të gjirit. Drejtori i shëndetësisë Kemal Lemini fillimisht tregoi se agjenda e aktiviteteve përbëhet nga aktivitete të shumta që do të ndikojnë në rritje të vedijes së grave të reja që duhet të kenë kujdes për shëndetin. Jemi në vigjilje të muajit roz, muajit për vendisime për kancer gjirit. Neve si Drejtori i Shëndetësisë dhe Mjekësisë Sociale, ky aktivitet organizohet nën patronatin e kryetarit Aliu në kadër të 150 vjetorit të qytetit. Realisht, vendisimi ka vlerë shumë të madhe, duke marrë parasysh që në vazhdimësi kemi rritje të rasteve, kështu që për me ngritë nivelin e gjinisë femërore që sa më shumë të përkushtohen ngjizime të mamografisë, po që ka nevojë edhe të eosonografisë. Drejtoresha e QKMF-s Nadire Ymeri ka treguar se kanceri i gjirit është sëmundje e cila po merr jetë grash pa dallim të moshës, teksa parandalimi i saj i hershëm nënkupton mbijetesë. Kanceri i gjirit është sëmundja që merr jetën miliona e grave kudo në botë. Për të luftuar këtë sëmundje, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpallur muajin tetor si muajin e luftës kundër kancerit të gjirit. Me një fjon goroz dhe me shumë vëmendje, ndaj këshillave të mjekëve mund të shpëtohen jetë. Fillimi tetorit nënkupton fillimin e muajit të ndërgjegjësimit kancerit të gjirit. Muaji i vendisimit të kancerit të gjirit ndihmon në rritjen e vëmendjes dhe mbështetjen për vetëdijen, zbulimin dhe trajtimin e hershëm si dhe kujdesin për këtë sëmundje. Tetori roz, muaji simbol i përkujdesjes dhe ndaj grave e vajzave të prekura nga kanceri i gjirit, është një kohë ndërgjegjësimi e reflektimi për të gjithë shoqërinë. Shefi diagnostikës ka treguar se brenda ditës kryen vetëm 8 mamografi për të cilat sipas tij do të mund të kryeshin edhe më shumë por kanë mungesë të radiologut, pasi aktualisht gjendet vetëm një radiolog. Në kuadër të shërbimit diagnostik në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, ne mund t'i kryem rreth 8 mamografi gjatë ditës. Për shkak se ne aktualisht të kemi vetëm një radiologë e cila puna në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe radiologja përveç me mamografi merret edhe me ultraza, merret edhe me lezimin e grafive, dhe mon është pa mundë që ne të ofrojmë më shumë shërbim se përket mamografisë. Në qofë se do të kishim edhe mjek tjerë, sigurisht dhe mon që të mundësi do të ishim të ashtonim numrin e realizimit të mamografive, po për momentin kaq kemi mundësi e me po mamografi. Në hapje të agjendës për këtë muaj të pranishme ishin edhe gratë asambliste. Grupi gratë asambliste është domethënë vazhdimësi që ka për krah dhe e bën sensibilizimin e këti muajet, jo vetëm këti muajet, po vazhdimësi duke i takuar shumë gra, nana, cilat ka nevojë, mirë po ky muaj është domethënë i ndërgjegjësimit. Me 12 tetor pritet të mbahet një ligjërat me mjek të disa kategorive, teksa po ashtu ligjërata do të mbahen edhe në shkollat e qytetit.